Inauguration Day. Më 1937, Franklin D. Roosevelt u bë presidenti i parë që bënte betimin në janar. Ai po fillonte mandatin e dytë presidencial. Më parë inaugurimet zhvilloheshin në mars për të lejuar kohë të mjaftueshme për numrimin e votave, nxjerrjen e rezultatit dhe për përgatitjen e nevojshme për tranzicion. Me avancimet teknologjike, procesi u përshpejtua dhe u bën ndryshime kushtetuese që përcaktojnë se ceremonia zhvillohet në janar. Franklin Roosevelt fitoi 4 herë në zgjedhjet presidenciale dhe mbajti postin nga 1933 deri në 1945. Gjatë presidencës së tij, dominuan ngjarje historike si depresioni i madh dhe lufta e dytë botërore. Ai vdiq gjatë mandatit të katërt në 1945. Pas tij erdhi Harry Truman, i cili mbajti detyrën deri në 1953. Gjatë mandatit të tij, Amerika përdori bombën atomike kundër Japonisë. Dwight Eisenhower, presidenti 34 amerikan, ishte në post deri në 1961. Ish generali i dekoruar, kishte qenë më parë komandanti i lartë i forcave aleate gjatë luftës së dytë botërore. Republikani Eisenhower u pasua nga demokrati John Kennedy, presidenti më i ri i zgjedhur ndonjëherë. Ai u përball gjatë udhëheqjes së tij me krizën e raketave kubane, një ballafaqim që thuajse shpërtheu në konflikt ushtarak mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik që mund të precipitonte në luftë bërthamore. A president of the United States and will to the best of your ability and will to the best of my ability. John Kennedy u vra në Dallas në 1963. Zëvendësi i tij, Lyndon Johnson, u bë president dhe ishte në shtëpinë e bardhë deri në 1969. I, Lyndon Baines Johnson, do solemnly swear that you will faithfully execute Pas demokratit Johnson, erdhi republikani Richard Nixon. Në 1974, Nixoni u bë presidenti i parë që jepte dorëheqjen si rezultati përfshirjes në skandalin Watergate. Zëvendësi i tij, Gerald Ford, u bë presidenti 38 amerikan dhe gjatë mandatit të tij ai fali zotin Nixon për skandalin Watergate. Zoti Ford humbi zgjedhjet në 1976 përballë demokratit Jimmy Carter. Ladies and gentlemen, the President of the United States. As my high school teacher, Miss Judy Coleman used to say. Zoti Carter nuk arriti të rizgjidhet për një mandat të dytë, por ai themeloi qendrën Carter, një organizatë për të drejtat e njeriut për cilën fitoi çmimin Nobel. Ronald Reagan, presidenti 40 amerikan, ishte në shtëpinë e bardhë nga 1981 deri në 1989, ai u vë në shënjestër të një tentative për atentat në mars 1981. This is a solemn and most momentous occasion. And yet in the history of our nation it is a commonplace occurrence. The orderly transfer of authority as called for in the Constitution. Pas tij u zgjodh zëvendësi presidentit Reagan, George Herbert Bush, gjatë presidencës së të cilit u zhvillua lufta e gjirit persik. Zoti Bush nuk arriti të siguronte një mandat të dytë në zgjedhjet e vitit 1992, të cilat i fitoi demokrati Bill Clinton. Presidenti Clinton, i cili ishte në shtëpinë e bardhë nga 1993 deri në 2001, u ndesh me akuza për dëshmi të rreme dhe pengim të drejtësisë lidhur me një marrëdhënie jashtëmartesore me praktikanten Monica Lewinsky. Ai u lirua nga akuzat gjatë gjyqit në Senat në 1998. Raise your right hand and repeat after me. I, George Walker Bush, do solemnly swear. George Walker Bush, djali ish presidentit George Herbert Bush, bëri betimin në janar 2001 pas një procesi të debatueshëm në zgjedhje të forta përballë demokratit Al Gore. Sulmet e 11 shtatorit në vitin e parë të presidencës së tij i dhanë tonin luftës kundër terrorizmit që filloi me ndërhyrjen në Afganistan në 2001. Dhe vazhdojmë me pushtimin e Irakut në 2003. Thank you. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. Në 2009, Barack Obama bëri betimin si presidenti 44 amerikan, i pari afrikano-amerikan që fitonte në postin më të fuqishëm në botë. Një ndër arritjet e tij më të mëdha ishte ligji për kujdesin e përballueshëm shëndetësor, që reformoi sistemin shëndetësor amerikan. Presidenti Obama gjithashtu negocioi një marrëveshje bërthamore me Iranin për të detyruar Teheranin të braktiste ambicjet bërthamore në shkëmbim të heqjes së sanksioneve.
Kjo marrëveshje u anulua nga pasuesi I tij Donald Trump, I cili e cilsoi atë si traktatin më të keq ndonjëherë. I Donald John Trump do solemnly swear. Presidenti Trump bëri betimin në 2017-ën. Ai humbi zgjedhjet e 3 nëntorit 2020, ndërkohë që vendi ishte I përfshirë nga pandemia e koronavirusit dhe trazira me thirrje për drejtësi racore. Më 20 janar do të bëj betimin presidenti I 46 I Shteteve të Bashkuara, Joe Biden.